Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Euronews Albania, në review, mbrëmjen e sotme, ora është 20 e pak minuta, jemi gati të fillojmë me programin edhe me një nga çështjet apo temat kryesore, ngjarjet që na kanë shoqëruar gjatë ditëve të fundit e të cilën do të mundohemi ta analizojmë, po pse jo edhe ta kuptojmë pak më mirë. Ka të bëjë me drejtsinë, si shumë tema edhe diskutime që ne bëjmë sidomos vitet e fundit, edhe këtë sezon si vitin e kaluar, sepse nëse do të flasim për realitetin shqiptar, drejtësia është ajo ku vazhdojnë t'i kenë syt të gjithë. Dhe duan drejtësi, duan kriminal pas sekurave, duan çështje dhe hetime të vështira, ngjarje të vjetra të zbardhen. Dhe kjo është ajo volumi i madh i dosjeve që sot po rëndojnë mbi prokurorët e sigurisht edhe mbi gjyqtarët. Por i gjithë ky presion i publikut edhe i të gjithëve për të pritur drejtësi, me sa duket është një pesh e shtuar mbi ata që duhet ta bëjnë këtë drejtësi, një pesh e shtuar që bëhet edhe më e rënd akoma kur flasim për përballje me kriminal, përballje me ngjarje të vjetra, ashtu siç duket që është shtuar si kërcënim edhe si presion edhe javën e fundit për dy prokuroret, Doloreza Musabelliu e Spaku dhe Merita Selimi e Lushnjës, të cilat janë mbarë së fundmi në mbrojtje pas dëshmisë së një të penduarit të drejtësisë tashmë, i cili zbuloi planin e një tjetër personi i cili është në akuz, Laerta Gjiut, për t'i eliminuar ato. Me njërë pas siglës, do të mundohem të kuptojmë pak çfarë ka ndodhur me dy prokurore, çfarë ka ndodhur me dëshmin, dhe sigurisht, më pas të flasim dhe të analizojmë sa i madh është presioni mbi ata që sot bëjnë drejtësi, a është ky një presion real, a duhet friksohemi, a duhet kemi më shumë mbështetje, shoqëria apo dhe institucionet për të gjithë prokurorët, por edhe jo vetëm, dhe pse jo, të ndajmë edhe me ish prokuror, eksperiencat e tyre në përballjen e gjatë me krimin dhe me kriminalët. Pas pak.